Shërbimet e policisë së shtetit në Lezhë dhe në Dibër I kanë dhënë një goditje burimit të rrjeteve kriminale të kësaj zone që u sigurojnë të atyre armë, lëndë plasëse, kapsola, donator, mina me tregumandet e tjerë. Në komunikatën e detyrisë së policisë së qarkut të Lezhës, lidhur me këtë operacion, pasi njoftohet se u finalizua operacioni I koduar Amonex, theksohet se janë sekuestruar 3 mina me telekomand, 2 armëzjarri, 40 kalep tritoli, 45 kapsolla detonator, 45 krehera me fishek dhe rreth 2200 fishek luftarak në vijim të punës për parandalimin e këtyre ngjarjeve kriminale. Bazuar edhe në inteligjencën policore për një shtetas që prodhonte mina me tregumand për të shitur për llogaritë e grupeve kriminale, kanë referuar materialet në prokurori, e cila regjistroi procedimin penal. Strukturat hetimore të drejtorisë së vendore të policisë së Lezhës kanë koordinuar veprimet me strukturat e drejtorisë së Dibrës dhe në kuadër të operacionit policor të Amonex kanë kapur dhe arrestuar në flagrancë në fshatin Arremoll të Lurës shtetasin QA, 66 vjeç, banuas në këtë fshat. Ky shtetas prodhonte mina me telekomand, siguronte municion të konsiderueshëm luftarak dhe armëzjarri me qëllim shitjen e tyre në qarkun e Lezhës për llogaritë e personave apo grupeve që kryenin veprimtari kriminale. Në momentin e arrestimit të këtij shtetasi, policia gjeti dhe sekuestroi një arsenal armësh, municion luftarak, mina me telekomand, kapsolla, detonator, lëndë eksplozive të tjerë. Strukturat hetimore të Lezhës në bashkëpunim edhe me ato të Dibrës dhe prokurorinë po vjojnë hetimet me qëllim zbardhjen dhe dokumentimin e plot të kësaj veprimtarie kriminale. Materialet procedurale I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm të Lezhës për veprime të mëtejshme.